I dashu selam, ne e përmëndëm pak më herët një personaj ndoshta magjik në jetën politike të Francës, 28 vjeçarin Jordan Bardella, i cili duket si kur është ndruar në mbretin e TikTokut në Francë, por doja të bëja 2-3 pyetje të shpejta. Një 28 vjeçar me një familje të ndarë, me origjinë të thellë italiane, i cili rritet nga mamaja por ndihmohet fort nga babai, të hyjë në një shkollë shumë elitare siç është Universiteti i Sorbonës, por nuk e përfundon, sepse karriera e tij politike merr një vrull të paparë. Doja të të pyesja, si arriti ky individ të shndrohet në një personazh të tillë, kaq të ndjekur dhe kaq të dashur për francezët? Dhe doja të shtoja këtu, të dashur për francezët, jo vetëm të linjës së tij politike, por edhe për një brez të ri i cili nuk ka afilim politik. E vërtet, Franco, që TikTok-u dhe rrjetet sociale të reja, të rendve, të moshës së tij, kanë ndikuar në perspektivën e karrierës së tij politike. Dhe deri para disa ditëve, para ta kemi heshtjen zgjedhore që e patëm të dje dhe pardje, shumë analist francez, shumë profesor, shumë intelektual në për media franceze dhe në për mediume, si që janë gazetat Le Monde apo Le Figaro, shumë herë kanë komentuar nivelin e zotit Bardella intelektual të ti, duke thonë që ai nuk posedon shumë perspektiva intelektuale dhe shumë kapacitete intelektuale sa i përket nivelit akademik, mirë po e ka energjinë e një të riu 28 vjeçar. Në debate, për shembull, unë kam përcjellur debatet që ka pasur ai me kryeministrin francez Gabriel Attal. Shumë herë ka qenë në vështirësi, shumë herë ka qenë i mundur, shumë herë zoti Attal i ka dalur përpara në debat si fitues i debatit. Mirë, po karizma sociale, karizma e tij pak a shumë deri diku, jeta e tij private po është folur shumë në kohëve të fundit, flitet se edhe gjyshi i tij jeton në Marok, i martuar me një marokane, si pas disa medjave, mirë po nuk kemi informatat sikurta sa i përket kësaj, kurse zoti Bardella e vërtet që ka lindur nga më shumë nga zonja, nga geopolitika zonjës Le Pen, ajo e ka futur në politikë zoti Bardella, qysh ajo e ka futur në politikë qysh në moshën 20 vjeçare, e qartë, duke pasur lidhje familjare, si sta dhe zonja Bude, flitet që një, ajo është i martuar me një nga mbesat e zonjës Le Pen, dhe kjo është diçka të jetë që i fascinon shumë të rinjët në Francë, por ka e vërtet, ka shumë gjëra që ende nuk i kemi të qarta në politikë bërjen francezët e këti njeriu, po. Mirë po do të shqyqojmë me shtatë kërrike më tutje. Doja...